Flamurin e policisë së shtetit, drejtori i ri Muhamet Rumbullaku nuk e mori nga paraardhësi i tij Gledis Nano, por nga ZV-s drejtori i përgjithshëm Tonin Vocaj. Edhe pse drejtori më parëshëm Gledis Nano mungonte në ceremoni, ministri i Brendshëm Bledi Çuçi fjalën e hapi pikërisht me një mesazh ndaj këtij të fundit. Ne respektojmë shumë flamur të vendeve tjera, dikë më shumë, dikë më pak. Në një moment historie mund të ndryshojnë edhe flamurit që respektohen më shumë e më pak, po flamuri vetëm për cilin e përulem gjithë dhe për cilin ka dhënë jetën shumë shqiptarë të mirë, përfshi edhe përfaqësues të policisë shtetit. Për drejtorin e ri të policisë Muhamet Rumbullaku, policia ka nevojë për një frymë të re ekuilibruar me kontributin dhe eksperiencën e policëve të karrierës. Policia ka nevojë për një frymë të re, që e sjell vetëm gjenerata e re e policisë shtetit, harmonizuar me kontributin dhe eksperiencën e vyer të policëve të karrierës, që janë shembull dhe model për çdo brez të ri të punojësve të policisë. Rumbullaku shpalosi objektivat e policisë së shtetit, ku disa prej tyre ishin porositë dhënë një ditë më parë nga kryeministri Rama. Rrethon e thellë ligjore dhe arsimore, funksionale strukturore në të gjitha nivelet e organizimit të organizatës policisë së shtetit. Riorganizime strukturore vendore e qendrore për të rritur evidencën investigative, dokumentuese dhe goditjen ndaj formave të organizuara të shpalljes kriminaliteti. Analizat e dhënë në të gjitha nivelet e organizimit strukturore dhe funksional të organizatës për të gjitha mos realizimet dhe pritshmërive në luftën kundër krimit organizuar në të gjithë format të shfaqjes së tij. Kreu i policisë e kishte një mesazh edhe për situatën aktuale brenda uniformave blu, ku ka pasur arrestime dhe hetime për bashkëpunim të punonjësve të veçantë me personat në kërkim. Për çdo punonjës policie duhet të jetë komod brenda organizatës. E për këtë do të tentoj të shbëj çdo ndasi apo privilegj pa merituar, me qëllim që policimi të shihet si profesion, si karrierë, si përmbushje personale dhe si kontribut në familje, shoqëri dhe komunitetin tonë të madh. Jam i vendosur për të luftuar pa kompromis dhe goditur fenomenet e palishmërisë. Në përpjekjen e pandashme për të ndëgjuar një trup policore profesionale e me integritet lartë. Qeveria ka lënë drejtor të ri i policisë një afat 100 ditësh për të ndryshuar situatën e rendit, ku në fokus do jenë ngjarjet kriminale, pastrimi i rradhëve nga të inkriminuarit, lufta ndaj ndërtimeve pa leje dhe krimit të organizuar.